Ja pra jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të Top Show-ut në debatin mbi bashkinë e mbi bashkinë e Fierit. Jemi me kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Europiane Armando Subashi, jemi me kandidatin e Aleancës Popullore për Punë dhe Dinjitet me zotin Engeleid Alibeaj. Në pjesën e parë ishim në një prezantim të programeve të dy kandidatëve kryesor të bashkisë së Fierit nëpërmjet një kronometrimi të kohës. Në këtë pjesë të dytë në fakt do të jemi në një debat më të hapur pa kronometrim të kohës. Do të flasim për tre çështje kryesore në rast se na lejon kjo pjesë e minutazhit. Dhe çështja e parë ka të bëj pikërisht me mjedisin. Qyteti i Fierit, le të themi, ka probleme të mëdha që janë me mjedisin. Nisim me një çështje e cila në fakt është bërë prej kohësh, është bërë, le të themi, debat në Fier. Është çështja e pastrimit të lumit të Gjanicës. Ka pasur një projekt për këtë. A ka në fakt një transparencë ky projekt i lumit të Gjanicës? Çfarë po ndodh me atë dhe si ka ardhur ky projekt? Në fakt kur flasim për mjedisin, në konceptin ton, mjedisi shikohet në dy aspekte. Së pari, atë që thash në pjesën e parë, për tritur cilësinë e jetës në qytet dhe pa dyshim edhe si një element shumë i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik. Në fakt, kur flasim për mjedisi në Fier, mendja e parë dhe në fillim na shkon tek lumi Gjanica dhe sigurisht ajo është një gangren tashmë në qytetin ton. Për hir të vërtetës, veç ndotjes mjedisore që ajo shkakton, për shkak të derdhjes në të mbetjeve hidrokarbure që fillojnë fakt nga Mallakastra dhe zbresin për gjithë gjatësisë së saj deri në qytetin e Fierit, aty edhe derdhen edhe një pjesë e kanalizimeve të ujrave të zeza. Dhe sigurisht kjo e ka kthyer Gjanicën sot në një problem shumë të madh për qytetin ton. Në këto vite të themi mbas viteve 90, gjithë këto problemi janë shtuar edhe ndërtimet paleje që janë zhvilluar buzë të dy brigjeve të Gjanicës, ngushtimi i shtratit saj, mos pastrimi për vite e vite e vite, dhe përveç këtyre problemeve mjedisore, sot Gjanica është kthyer në një problem shumë të madh, edhe për shkak të përmbytjeve që po bën vazhdimisht, pothuajse disa herë në vit, sidomos vitet e fundit në shumë lagje të qytetit. Ndaj do të thoshja nga kjo pikpamje, sistemimi i lumit Gjanica është e para gjë që ne do të mund të bëjmë nesër. Në fakt ka një projekt, padyshim, i cili nuk ka funksionuar apo ka funksionuar. Ka një projekt të bashkisë, i cili konsiston në sistemimin e lumit Gjanica, për fjerakët besoj që na dëgjojnë, që fillon që nga kompleksi Apollon dhe deri në fund, ose më saktë në hyrje të qytetit, tek ajo që quhet Via e Ngjalës. Është një projekt që në fakt, nëse zbatohet në gjithë parametrat e vet, shkon afërsisht 40 milionë euro, sepse konsiston në tashmë në shpronësimin e gjithë ndërtimeve që janë bërë, sepse për fat keq, mirë që u lejuan ndërtime në gjithë këto vite nga qeverisja e kaluar, por edhe nëpërmjet zyrave tyre u legalizuan të gjitha ato ndërtime. Dhe sot do duhet që të gjitha ato të shpronësojmë, pra të paguajmë nga taksa paguesit tan lek, të shpronësojmë, të prishim dhe të fillojmë sistemimin e lumit Gjanica. Kjo është gjëja e parë që në fakt është çelur edhe një fond nga qeveria shqiptare në vlerën e 15 milionë eurove, i cili do fillojë të zbatohet shumë shpejt dhe konsiston pikërisht në këtë gjë, shpronësimin e gjithë ndërtimeve që janë bërë aty, prishjen e tyre, një pastrim paraprak të lumit Gjanica nga këto element dhe sigurisht pastaj do të jetë faza e dytë, zbatimi gjithë atij projekti që është hartuar aty. Padyshim që ai është një projekt i cili nuk mund zbatohet me njerë, duhet ndarë në faza, duhet ndarë në segmente, duhet parë prioritetet që ka qyteti në këtë drejtim. Ajo që do të thoshja unë është nesër, ne do të bëjmë një politikë shumë agresive, do të thoshja, ndaj gjithë ndodhësve të mjedisit dhe ndaj gjithë ndodhësve të Gjanicës. Sot kemi një sërë subjektesh, sidomos ato që operojnë fushën hidrokarbure, të cilat kanë ardhur, shfrytëzojnë një pjesë mirë të pasurive tona, dhe në fakt nuk bëjnë një investim minimal, do të thoshja, që mbetjet hidrokarburet mos i derdhin Gjanicë, por t'i përpunojnë në mënyra tjera. Sigurisht që duke rritur ndjeshmërinë qytetare nesër dhe padyshim duke shfrytzuar gjitha kompetencat ligjore që ligji i jep bashkisë nesër, në bashkëpunim edhe me instancat qendrore të qeverisë, këtu sigurisht që politika jonë do të jetë shumë e ashpër në këtë drejtim. Ajo që vlen të theksohet këtu është edhe dhënia funde shkarkimit të shumë kanalizimeve të ujrave të zeza në Gjanicë. Kjo sigurisht do të kërkojë jo vetëm ndërtimin e impianteve konkrete, dhe tashmë
Ne kemi identifikuar edhe vendet, edhe projektet konkrete, se ku do të ndërtohen ato, dhe zgjidhja e këtyre dy problemeve, pra mbetjet hidrokarbure dhe kanalizimi ujrave të zeza, pa dyshim që Gjanicën do e kthej në një lumë tjetër, si kudo në bot, është fat i madh nëse kalon pranë një qyteti, në mes të një qyteti, dhe të kthehet në një ambient ka një lumë që... pa dyshim, dhe aty pastaj duke ndërtuar trotuar, duke ndërtuar ambiente kreative për moshat e thyra, për trinj, për rinin e kështu me radhë, për fëmijët, pa dyshim që këtë gangren të madhe që qyteti jonë ka sot, ta kthejmë në një tjetër gjë që të na vlejë të gjithëve. Ali Beaj, sa bukur është. Po të bëj. Si Sena dhe Tamizi. Është Sena në Paris dhe Tamizi në Londër. Është pabesueshme për këta. Disi është kjo historia e Gjanicës. Kjo historia e Gjanicës është si puna e legjendës së Rozafës. Sa herë që ka zgjedhje, ka gjithmonë nga një projekt. Dikur ka qenë 60 milion. Jo, është ai projekt. Tani është 50 milion, 40. Në fakt, i vetmi fjerak që e di këtë punë është Armando, se asnjëri nga fjerakët që janë këtu, asnjëri nuk e di se për çfarë lloj projekti bëhet fjalë. Thuhet legjenda urbane në Fier që ka ca kinezë që kanë ardhur, kanë takuar kryetarin aktual, ish-kryetarin tashmë, të bashkisë dhe kanë lidhur një lloj projekti. Askush nuk e di ku fillon e ku mbaron. Askush nuk e di se çfarë do të bëhet me lumin Gjanica. Në fakt, diçka problemi ka më të madh se sa Gjanica Fieri. Po me që po qëndrojmë këtu, do vazhdojmë edhe me tjerat. Atëherë ka ndotje të ajrit Alban. Ka ndotje të tokës dhe nëse ka një sipërfaqe e cila është ndotur, e di me çfarë? Me arsenik, sepse në Gjanicë, po pikërisht pra me arsenik që do thotë e gjithë skarpata e saj është e ndotur dhe është një burim rreziku dramatik për të gjithë fjerakët. Nga vjen kjo? Dhe tjetra pasandaj, ja ta shpjegoj edhe arsenikun nëse nuk e di. Nga vjen? Dhe është edhe ndotja, ndotja e ujit. Tani zgjidhja e Gjanicës, e di çfarë problemi të madh ka, më i madhi i cili ka filluar më spaku që mbaj mend unë që në vitin 1985, kush e mban mend, fjerakët e moshës mesme, ka ndodhur ndoshta përmbytja më e madhe e Fierit në atë kohë. Gjanica ka dalë, ka shkuar deri, ka mbuluar të gjithë rrugën, ka dalë deri te kinoteatrit. Ky është problemi i real i Gjanicës. Përveç se ta bësh të lundrushëm me gondola si në Venecia, e cila vetëm në këto vizatimet virtuale të rilindjes ndodh, ai që është problemi më i madh, e cili do të përsëritet jo më larg se 3 muaj mbas zgjedhjeve, sa të fillojnë shirat e parë në Fier, do të jetë përmbytja Alban. Sepse Gjanica ka një problem. Problemi që nga ato pika që Armando tha, pikërisht aty ku fillon, po themi brenda Fierit dhe deri në fund tek Via e Ngjallës, ka një pendencë e cila ka diferencën e saj vetëm 9 metra. 9 metra nga pika fillestare deri te pika fundore. E di pse mbytet Gjanica? E di pse mbytet Fieri në fakt për Gjanicës? Për shkak se derdhja e saj është në Seman. Ky është problemi. Dhe në Seman, është pikërisht Semani ku fryhet e kthen të gjithën mbrapsht, siç ndodhi tani dhe me përmbytjet në të gjithë fushën e Darzezës. Pra, cila është zgjidhja? Në fakt ne duhet jemi me këmbë në tokë në fakt. Nuk do duhet të sugjestionojmë njerëzit me pikërisht me këto aferat 50 milionshe, sepse unë një gjë skuptoj. O ky kryeministër, siç e Armando thot, është ky kryeministër i cili do të japi ca para, do të mundohet të japë ca para, apo kandidon ai në Fier apo Armando? Sepse që ky kryeministër ta marri seriozisht, i duhen këto 50 milion dollar apo euro. Po në fakt, e mban mend debatin e fundit të seancës parlamentare, debati i madh për të marrë borxhin. Po bëhej fjalë vetëm për 35 milion euro, të cilat do të përdoren për ekonominë e të gjithë këtij vendi dhe jo për mizerien që quhet Gjanica në Fier. Që do thotë, kush do e kupton? Që kjo është thjesht dhe vetëm një histori me ngjyra të bukura. Atëherë bëhet gjë apo s'bëhet gjë? Gondola nuk do të zgjidhë, as gondola ka zgjidhje. Po ja t'jap zgjidhje. Zgjidhja e parë e cila do duhet të bëhet, ajo të cilët e vuajnë fjerakët, është pikërisht fakti që do duhet të marr masat për të mosu përmbytur Fieri. Dhe e di pse përmbytet Fieri, sepse në atë pjesë, pikërisht aty tek Via e Ngjallës. Via e Ngjallës është pikërisht pjesa fundore aty ku bashkohet me Semanin. Aty gjithmonë ka qenë përmbytur historikisht, por mbas këtyre, mbas viteve 90, u bën në mënyrë abuzive ndërtime, të cilat nuk mund të qëndrojnë më sot mos përmbytjes. Që do thotë, e vetmja ndërhyrje reale që i hyn në punë të gjithë fjerakëve është pikërisht thellimi i skarpatave, ngritja e mureve dhe ndryshimi edhe i grykderdhjes së Gjanicës për ta çuar në një pozicion tillë që Semani mos i kthehet mbrapsht Gjanicës. Ky është problemi i madh. E di me sa lek bëhet kjo? Vetëm me 7 milion euro.
7 milion euro të cilat nuk ka nevojë ti marrë nga qeveria qendrore sepse i ka të gjitha mundësitë me burimet nëntoksore, me rentën minerare që duhet dhe mund ta marrë, me të gjitha burimet ekonomike që mund të vinë nga 27 kilometra plazh, me gjithë atë kapacitetin e biznesit që ka dhe mund t'i gjejë ato. Dhe kjo është emergjenca numër 1 e Gjanicës. Po flet për hapa. Pikërisht për hapat. Dhe që të shohim, dhe të kemi shansin, të kemi lumturin, të kemi mrekullin të shohim gondolat, ka një problem shumë të madh edhe ligjor. Sot të gjithë ndërtimeve të cilat janë buzë Gjanicës mund të jenë abuzive. Qeverisja e kaluar, thot Armando, por në fakt qeverisja e kaluar për 12 vjet është qeverisja e Partisë Socialiste në fjer, ajo e cila i ka lejuar këto. U ka shkuar, sigurisht, me drejt ose jo, kjo është histori ligjore, i ka shkuar fatura për të prishur. Skrepi rri për ditë mbi kokën e gjithë atyre të cilët kanë ndërtuar në atë pjesë. Por ka një problem të madh ligjor, Armando, që ti si jurist duhet ta dish, para se të fillojë çështja e shpronësimeve, e cila është pjesë ligjore, do duhet të deklarosh. Do duhet të deklarosh pushteti vendor dhe pushteti qendror, kryeministri, të deklaroj dhe ta nxjerr atë që cili është projekti i bukur, të përcaktoj interesin publik. Në fakt, ajo çfarë do të ndodhë, dhe kjo është e sigurt, dhe me këtë kryeministër kjo është e sigurt që do të ndodhë. Sigurisht që do t'i prish dhe nuk do t'i dëmshpërblej asnjërin prej atyre të cilët kanë ndërtuar aty, dhe Gjanica do të jetë po pikërisht ashtu. Ai lum i cili mban, lum i cili mban është hotspoti më i rrezikshëm të jap edhe zgjidhjen, nëse do ta shumë mësoj. Historisht kjo ka një mënyrë të vetme e cila do duhet të jetë funksionale për gjithë Fjerakët. E para të bëhet një studim i cili të gjej rrugën e para për mos përmbytje, e dyta edhe për zhvendosjen e vet lumit. Dhe kjo është zgjidhja e vetme e studiuar teknike. Ai prishur ndërtimet anësore. Prishja e ndërtimeve anësore, nëse do të jetë kjo zgjidhje dhe kjo do të jetë ajo çfarë unë do të bëj. Jo me konkurse, jo. Me studime që do të fillojnë më një herë për të bërë zhvendosjen e vet lumit. Në mënyrë që e gjithë traseja, trajektoria të mbyllet sepse ajo është një grop e madhe kanceroze vdekje. Edhe ato gondola të cilat mund të lundrojnë aty, nuk janë gjë tjetër, është vetëse një varg e cila çon në ferr të gjithë ata fjerak të cilët do të lundrojnë mbi të. Kjo është mënyra e vetme zgjidhje. Kërkon studim. Kërkon një studim i cili do duhet të shkojë deri në fund. Dhe pjesa tjetër çfarë është rëndësishme? E vetmja gjë që bie dakordun me Armandon është kjo. Për ato ndotjet e hidrokarbure të cilat mund të derdheshin shumë kohë më parë, aq më pak tani, për të thënë të drejtën, ka një mjet, mjeti i vetëm i cili mund të detyrosh, qoftë kompanitë private ato të cilat ndodhen në Madhakastër, qoftë edhe ato që ndodhen në Fier, ka një mjet bashkia, dhe nuk mund bëhet thjesht dhe vetëm duke kërkuar ndihmën e Big Brotherit që juhet kryeministër, se gjithmonë vjen ai. Jo, e bën bashkia. Ka instrumentat, pikërisht instrumentat tarifore, instrumentat që ti marrë, ti vendosë në presion ligjor të gjithë kandidatës duke kërkuar, jo thjesht parandalimin dhe mos derdhjen e tyre, por edhe të dëmshpërbejë të gjithë popullsinë, tek e fundit. Ndotësit, kur kryejnë një biznes privat, do duhet të paguajnë për ndotjen, për do duhet të paguajnë edhe për rehabilitimin. Kjo është zgjidhja. Kush ndot paguan? Okay. Fjerakët do duhet të meritojnë pikërisht të jenë, okay, të kenë jetë jashtë rrezikut. Një ndryrje. Një ndryrje për tash i besoj është e qartë që në këtë pikë jemi shumë larg. Sepse ne tashmë kemi një projekt konkret, kemi një ide konkrete për këtë çështje, ndërsa kolegu im këtu është akoma në studimin dhe duket projekt fakti që do duhet të shpëtojë fakti që çfarë do bëjmë. Tash ti problemi është kështu. Ajo çka është aplikuar aty dhe ka filluar fakt të aplikohet, ta thash që faza e parë është shpronësimi, është çelur fondi, janë 15 milion euro që janë bërë gati nga qeveria, të cilat konsistojnë në shpronësimin. Pra do jepen gjithë atyre që kanë ndërtuar buzë Gjanicës për t'i shpronësuar dhe do shpronësojnë jo vetëm për objektet, por edhe për truallin poshtë objektit. Një pyetje të shkurtër. Kjo është e para. Projekti bërë nga bashkia kur është miratuar se asnjë nga fjerakët nuk e di. E dyta, kjo kur është bërë projekti nga bashkia? Kjo me projektin. Po s'ka lidhje, kjo ka lidhje sepse bashkia ka nuk ka lidhje me legjenda urbane fjerë, thotë që ka shumë
Shiko, ka projekt. Jo, jo, një sekond, ka projekt, më ka. Kur është lidhur pra prishjen e objekteve? Kurse asnjë afirakët nuk e di këtë projekt, se po ta di, po prishjen e objekteve mos e lidh. Prishjen e objekteve mos e lidh me projektin, sepse prishja e objekteve, prishja e objekteve ka prishjen pa pasur një projekt. Jo, jo. Padyshim që ka një projekt, prishën pa pasur një interes publik. Padyshim që ka një projekt, padyshim që është miratuar në instancat përkatëse të bashkisë. A mund ta dim? Po duash edhe vendimin, numrin të jap nesër një datë, një datë. Nuk e dua me muaj dhe me ditë. Jo, të jap nesër publikisht që ta marrim me gjithë. E vetme gjë, nuk e se nuk doja të testoja kujtesën e Armandos, nuk doja të testoja vetëm një gjë. Edhe të Këshillit Bashkisë, edhe të Qeverisja Qendrore, kjo që është qeverisë. Ka 2 vjet që është një vend. Pse pikërisht sot? Një muaj nga zgjedhjet, u kujtua një natë të bukur që të disbursoj, nëse ka seriozisht, 15 milion. Jo, jo, ka 2 muaj, ka 2 vjet e ca që jeni qeverisë qendrore. Jeni në qeverisë lokale për 12 vjet. Cilat borxhe? Ato 720 milion dollarë. Nga borxhet, nga borxhet ata përkalon te Gjanica. Jo, jo, ato borxhe jemi duke shlyer. Po pse pritet 2 vjet? Dhe duke shlyer pikërisht ka pas mundësi me buxhetin. Ore, bëj sikur skuptoni se pas mundësi me buxhetin. Se pritet sot para zgjedhjeve, se kjo është. Jo, s'ka lidhje me zgjedhjet kjo. Apo do kalojë zgjedhjet edhe këto do harronë këto 15 milion. Nuk është bërë sot, nuk është bërë sot. Kur pra? Nuk është bërë sot. Vendimi i qeverisë ka 2 muaj që ka dalë në këtë çështje. Pra 2 muaj para zgjedhjeve. Po më dakord, ti lidhe me zgjedhjet, se ti gjithaj i lidh me zgjedhjet. Po pikërisht ka se historia, çdo gjë i lidhi me zgjedhjet, historia e rrugës, historia e gërshërit, çdo zgjedhje me zgjedhjet lokale që ka ndihmë, vendimi i qeverisë nuk ka lidhje me zgjedhjet. Del nga i projekt, prandaj jo më kopë vendimi, çështja e rrugës ka parashikuar sa ka zgjedhje, ka projekt, vendimi ka zgjedhje 15. Se kemi edhe pika tjera, mos zgjatemi shumë te kjo. Vetëm një gjë. Në qoftë se ato 15 milion janë disbursuar, do të bëjnë mirë dhe ty në qoftë se bëhesh dezër kryetar bashkie. Absolutisht jo. E di si është vërteta. E dyta, as nuk janë disbursuar ban dhe ky është problemi i madh këtu. E dyta, jemi në situatën kur projekti parashikon edhe këto detaje. Dhe në fakt, eliminimi i përmbytjeve që sjell Gjanica sot është parashikuar ku në pikën që lidhet me Semanin do të ndërtohet edhe një mini hidrovor, i cili në momentin kur Semani fryhet dhe del mbi Gjanicën, do të jetë ky hidrovor i cili do të thithi Gjanicën dhe do ta shkarkojë në mënyrë të detyrueshme. Sa milionë është ky hidrovor? Dhe kur do të disbursohen nga qeveria shqiptare edhe para për këtë? Para zgjedhjeve, mas zgjedhjeve. Kjo është pyetja. Se këto janë faza. Kjo është serioze çështje. Patjetër që e bën serioze dhe unë thash që i gjithë ky projekt i madh që në finale kushton mbi 40 milion euro, do ndahet në fazë. Në fakt thon 50. Dhe më ka thon se asnjë tash nuk e di. Mirë, nëse Firakët thon asgjë sepse nuk din asgjë mbi këtë. Tash nuk e di nga ke informacionet se legjenda është ndryshimi mes nesh. Jo, pra, e di pse s'kam sigurt. E di pse s'kam informacion. E di pse s'kam informacion gjithë Firakët. Kështu që sepse askush nuk e di nëse është i vërtet ky projekt. Prandaj ky është problemi. Ky është ai që kemi ndryshim në këtë mes. Do ju kërkoj mos. Un jam me Firakët që zgjidh gjë. Juve jeni me qeverinë këtu, të cilat i prodhoni natën. Unë thash që projekti për Gjanicën do parashikoj të kemi këtu gjë. Mos bien përsëritje. Ne çështja është e zgjidhur. Projekti ka qenë aty dhe në vend që të financohej në gjithë këto vite që këta kanë qenë pushtet, ta se kanë edhe fare vështrimin nga fjeri dhe se kanë pas probleme fare fjerin. Jo me Gjanicën që jo, dhe në shumë atila, por ta nuk kanë investuar asë një rrugë minimale në fjerë. Projekti në paskër ka qenë edhe para 2013-ës, në paskër trokitur edhe në derët. Po, absolutisht, po, e ka pas Saliu jok në sirtar projektin. Saliu im, me që vite që ka pas sirtar, Saliu im, edhe pse ka pasur 12 vjetë pushtetin vendor, Ke qenë deputet i Fierit dhe nuk e di që ka projekt. Në 8 vjet, edhe pse un kam qenë një nga deputetët dhe kam pas përnder, e disa para ka hedhur në qarkun e Fierit apo jo. Me projekte janë plot 600 milion euro të cilat janë hedhur në qarkun e Fierit. Disa projekte në bashkinë e Fierit, disa projekte janë financuar nga Saliui edhe Yti Bashkë të gjithë. Janë plot 148 projekte të financuara nga Saliui. Në fakt, sa lekë të vitit është ata të cilët nuk i bënte para pas masi që ka bën rrugës. Ky është dyshim i madh. Ky është dyshim i madh. Po bënte rrugë më pas rrugë si bën. I ka bërë dhe rrugë, po ndoshta jo se palma do se ka ide fare palma. Se mundet sa largësh nga se rrusha kumulla nuk i ka pasur bërë. Po ti bën rrugë. Jo si ky juaj. Ti bën rrugë. Ti bën Zoti Subashi, Zoti Ali Beaj. I ka bërë rrugë si e sa. 140 analizime. Projekte të financuara nga Saliu. Pikërisht aty ku kishte edhe ti deputet. Dhe se ke vrarë as tjerë. Më vjen mirë që edhe çipar në shifra që përmendë, përmendë shifrat e këto dy viteve të fundit. Se edhe ajo rruga e plykut që përmendë,
Po. Ishte një rrugë, ishte një rrugë. Un jam nga ata, që ndrojnë në sirtar të Saliut për vite. E them, dhe ti e di shumë mirë që në 2009 ata nuk dolën as në zgjedhje për atë rrugë. Po, po. Dhe prap nuk e financuan. Pse se financuan? Sepse votojnë majtas. Un jam nga ata të cilët e pronoj. Kjo është psikologjia jo. Un jam nga ata të cilët e pronoj. Po. Në ka një merit të vetme. Që nuk diskutohet. Të cilët po e merr Armando, po e hap Armando si kredo politike. Merr Armando ta ka bër hallall atë punën e rrugës. Në fakt un nuk jap duke përdorur edhe fakte të tjera, edhe pse kanë qenë kanë votuar majtas sipas mendimit ja të bëroj sipas mendimit të Armandos sepse në qoftë se ka një rrugë hyrëse fieri sot të mirë dhe të denjë e ka bërë Saliu. Se në qoftë se sot është duke ndërtuar një bypass që do ta shpëtojë besojun jetën dhe ekonominë atij vendi. Projekti është i bërë Qenkone Saliut, plus edhe kredia është marrë Qenkone Saliut. Dhe ke Levante Belen në standardet që ke aty. Dhe pikërisht ajo rruga e ke pa Levante Belen se si është ka të ndisur. Levan Vlor, Fier Vlor, ato kuti bashkë me gjithë fjerakët sot. Ai projekt është ka bërë Saliu, ka pa Levante Belen sot. Është pikërisht ato si zotri. Dy çështje tjera ju lutem, dy çështje tjera që kanë bën jo një sekond. Ju lutem, Subashi Alibeaj. Dy çështje, dy çështje tjera, dy çështje tjera, Subashi Alibeaj. Dy çështje tjera që kanë bënë me mjedisin për ta kapërcyer këtë pjesë, sepse dy çështje tjera. Pikërisht pra, ka të bëjë me pikërisht me profesorin Zotikut, pikërisht me dhe ndotja e ajrit. Alban, se na kanalizove tek Gjanica apo jo? Po pra po, tani tash ti ka dhe çështje tjera që duhet folur, që kanë të bëjnë me mjedisin. Po patjetër. Pikërisht pra. Ah, shumë bukur. Atëherë, tani për sa i përket, pra Gjanica është ajo që thotë. Po, spotet e azotikut thash dhe ndotja e ajrit. Tashi, për atë problemin e azotikut, më vjen keq që nuk është i informuar, sepse në 2009, ende për azotikun, në 2009 kur ka qenë ministër me fondet e Bashkimit Evropian në vlerën e 1.6 milion eurove, aty është bërë groposja arsenikut. Dhe ka qenë një projekt në 2009, më kur ka qenë ministër. Po thuaj me zot lart 2009. Po pra po. Thuaj me zot lart, bursa, unë pranova nderin. Po jam atë gjeta ti. Pranoj edhe ti, edhe të gjeta që jeni 1.5 milion euro, ti gjeta më në fund që ke bërë investim në Fier. Po edhe ajo duhet të gjesh edhe 590 Saliut në fakt. Nuk është fondi Saliut. Do duhet të gjesh edhe këtë. Nuk është fondi Saliut. Është mbyllur kjo histori me groposjen? Po po, është mbyllur sepse në atë kohë groposja është bërë nga një nga firmat më prestigjioze në Europë, ka qenë një firmë finlandeze që ka ardhur dhe ka bërë groposjen e arsenikut dhe në fakt në inaugurimin e gjithat projekti, i cili është bërë nën kujdesin e BE-s, ka qenë edhe ambasadori BE-s në atë kohë gjithë me radhë dhe kjo është një çështje e depozitat e cianurit. Depozitat janë groposur sipas parametrave që do të thonë ajo zonë nuk është absolutisht që në këtë drejtim kontaminimi. Nuk përbën më problem. Nuk përbën më problem. Aty në atë zonë që ka qenë zona industriale dikur, sigurisht problem sot është ajo që quhet rafineria, pasi për shkak të teknologjisë vjetër që daton që nga vitet 60 dhe që ka filluar të punojë në këto muajt e fundit, sigurisht që ajo shkakton një ndotje mjedisore për shkak të gazrave që çliron në atmosferë. Dhe kjo është një problem që unë do ta rrisja me problemet e tjera që nesër padyshim do ta zgjidhim. Bota i ka zgjidhur sot, teknologjia ka bërë çdo gjë, qoftë me ndërtimin e impianteve në ato kullat e shkarkimit, që gazrat helmuese etj. Etj. Mos shkarkohen në atmosferë, besoj që nga vipamja teknologjike është e zgjidhur. Duhet vullnet, duhet forcë. Duhet para që duhet detyroni ato që i përdorin që ta gjej subjekti kudoj. Ne do të kujdesemi që ta shtrëngojmë me forcën e ligjit i bëj këto. Përveç kësaj, ja do të thoshja që ne sot kemi një problem shumë të madh në Fier. Kemi problemin e fushës plerave, i cili pothuajse është ngjitur me qytetin dhe me disa lagje të banuara të qytetit. Dhe padyshim që nesër ne kemi planifikuar që jo vetëm ta largojmë disa kilometra nga qyteti, por sigurisht që në bashkëpunim me qeverinë dhe me disa projekte që në fakt janë duke u rrotulluar krijimin e një lëndfilli. Dhe reforma administrative territoriale këtu do të cilë një përparësi tjetër, sepse përgjithsisht lëndfillet që krijohen që të kenë rentabilitet sa më të madh, duhet që të kenë një sasi sa më të madhe për përpunimin e plerave. Dhe në fakt nesër një marrëveshje edhe me dy bashkitë tjera që kemi ngjitur, minimalisht me Patosin dhe Roskovecin, do të zgjidhin përfundimisht këtë pjesë dhe jo vetëm që do ta zgjidhin, por do të bënin të interesuar edhe shumë ndoshta investitor privat për të krijuar nesër një partneritet publik-privat në përpunimin e mbetjeve urbane. Sepse sigurisht pjesa e pastrimit dhe depozitimit deri atje, unë i qëndroj des dhe jam i prerë në këtë çështje që këtë duhet vazhdoj ta bëj bashkia. Dhe duhet ta bëj bashkia me ndërmarrjet e veta duke e fuqizuar me njerëz, me mjete e kështu me radhë. Alibeaj. Sigurisht që këtu nuk ka të ndarë për çështjen midis si do të duhet trajtohet fusha e plerave dhe si do të duhet trajtohet dhe ajo historia e
arsenikut dhe cianurit, që janë dy nga hotspotet më të rrezikshme në gjithë Shqipërinë. Vazhdon të quash që janë të rrezikshme. Është bombë fundosur, Elban. Zoti, ja të them përveç asaj çfarë Armando nuk tha. E para është bërë në 2009-ën. Gjithsesi nuk duhet ta përdor se kush e bëri dhe e tha zoti Subash. E bën dhe shumë mirë për të mbrojtur të gjithë qytetarët fjerak. Do thotë ajo qeveria ka menduar shumë. Fa ka një gjë që do duhet ta gjin të gjithë. Mbrojtja apo jetgjatësia e groposjes së arsenikut nuk shon më tepër se sa 100 vjet. Në rastin më të mirë, që thotë se s'bën, do duhet të gjetur një zgjidhje përfundimtare për të. E po njëjta gjë edhe për depozitat e cianurit. E përsa i përket asaj që është ndotje së ajrit, ka vetëm një zgjidhje. Sigurisht instrumentat tatimor që pushteti lokal i ka nesër, do të jetë ata të parë të cilët do të eksplorohen, do të përdoren. E së dyti, në qoftë se do dalë sipas studimit, nëse do dalë që ndotja është tej çfarë do lloj norme të lejushme për jetesën, do duhet të mbyllet. Ky është bashkëpunimi me biznesin. Së treti për çështjen bashkëpunimi me biznesin. Unë do bashkëpunoj me biznesin në të mirë të qytetarit. Unë nuk do të bashkëpunoj me biznesin për të vrarë njerëzit, Armando. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Bashkëpunimi me biznesin. Më nuk ka, dhe unë e thash edhe më parë, nuk ka kapital më të madh. Kapital më të madh për një komunitet se sa njerëzit. Sigurisht duan njerëzit punë, duan njerëzit të ardhura, por sigurisht i duan të gëzojnë një jetë. Jo që të kenë aty në prag të derës vdekjen, të kenë pikërisht Kafkën, e cila u qëndron gjithmonë mbi kokë. Dhe kjo është çështja e parë në lidhje me atë çfarë thash për ndotjen e ajrit. Tjetra është po, sigurisht çështja e fushës perave, e cila ka shumë më shumë se sa 12 vjet e cila vazhdon të jetë aty. E cila është përshëndoshja e parë e cila bëhesh me fjerin. Sa futesh fjer, sa kalon urën e mbrostarit, gjëja e parë që ndjen është era e qelbur e perave. Dhe e dyta është pikërisht ambienti as pak zbavitës dhe argëtues i fushës plerave, të cilat janë më në buzë të qytetit. Çfarë zgjidhje ka? Po, zgjidhja është po ajo landfillit. Zgjidhja është landfillit, por ka një problem. Ka një problem sepse për të ndërtuar një landfill, do duhet që jo me ndërtimin e tij ti të dëmtosh edhe ujrat, dhe aty ka goxha rrjet në toksor ujrash apo mbi toksor. Do duhet rrjet çështje teknike. Jo, këto janë çështje teknike të cilat unë kam marrë me aq seriozitet Armando sepse kjo tregon edhe garancinë se çfarë do duhet bërë. Që do thotë, do duhet të gjendet parametra. Do duhet të gjendet një marrëveshje. Po ta mbarojmë më burr tani. Çka unë jam shumë teknik. Unë jam shumë teknik. Nuk i marr gjërat ashtu. Teknikisht. Ti kaloj në mënyrë si profesor. Për mua është shumë e rëndësishme zgjidhja emergjente e fushës plerave. Çë do të thotë? Po është e vërtetë. Për të bërë një landfill do duhet të ruash edhe po themi klimën nëntoksore. E përveç kësaj do duhet domosdoshmërisht të gjesh bashkëpunimin edhe me bashkitë, po, të gjesh edhe bashkëpunimin me bashkitë, të cilat janë në mendje. Këtu jemi në mendje, kemi mbaruar me mendje, ja, këtu do ndajemi ne. Cila është problemi më i madh i landfillit? Ka disa landfille në Shqipëri. Marrim mend, ka një landfill të madh në Bushat Shkodër, i cili sot është po i bukur i mirë, por i pambushur me plera për një arsye. Dhe arsyeja është e kostos. E që të bëhet efektiv, jo vetëm ndërtimi, por dhe përdorimi i landfillit, do duhet të gjesh një zgjidhje. Këtu ndajemi. Zgjidhja është në marrëdhënien partneritetit publik-privat. Që do të thotë, mbledhja, pastrimi i qytetit nga plerat, dhe jo vetëm i qytetit, por të gjithë bashkive dhe qendrave të cilat do të shfrytëzojnë, do nxjerrin dobi nga përdorimi i landfillit. E para do duhet të paguajnë dhe e dyta do duhet të kontribuojnë pikërisht në këtë lloj marrëdhënie publik-privat. Do duhet të jepet me koncesion. E kemi edhe në filozofi, e kemi edhe në filozofinë tonë djathtë që ka formulë të saktë është pikërisht publik-privat. Sigurisht që pastrimin e qytetit do ja me koncesion. Po mërë po ta them edhe këtë. Pastrimi i qytetit, administrimi, tani, s'ke vesh apo jo? Po më gjithë ta them pra ta gjoj ti dhe kushdo. Pastrimi i qytetit, i qytetit Fierit dhe jo vetëm i qytetit Fierit, por i të gjithë komunave, i të gjithë qendrave të banuara, sepse këtu ka një dramë të madhe, jo me qytetin, po ka me komunat, me të gjitha komunat të cilat të rrethojnë, do duhet të jepet me koncesion, të administrohet nga privat, dhe bashkia nuk do tjeta e bashkia klienteliste që do të bëj tender aty a japi atyre të cilat janë uzurpatorët e paras publiket fjerake. E kupton fare mirë ti për kaj kam fjallën. A i cili meret qofte edhe me sportin, apo edhe me histori tjera të Alpetrolit.
Kjo është çështje e cila do të ofrohet në bazë të një transparencë dhe tjetra e fundit ta mbyll këtu. Po, ça vendimmarrje të mëdha. Ça vendimmarrje të mëdha. Dhe i kthehemi mirë qeverisës. Ajo është e para. Ajo është alfa. Do duhet të vendosen nga vet publiku. Sot kemi fatin e madh që kemi një publik të emancipuar në të gjithë fjerin, i cili ka të drejtën, ka dhe mundësinë, ka dhe kulturën e kultivuar politike, që po me referendum të vendos mënyrën se si do të administrohet e ardhmja vet, komponentët e ardhmes vet, një prej cilave është edhe jeta e pastër në qytet. Okej. Okay. Kto ishin përsa i përket ambientit, nuk mos bëjmë replika sepse më duhet kaloj edhe në një pikë të fundit. Disa çështje të tjera të ambientit. Që kanë bëjmë ambientin, po humbasim gjithkohon me ambientin dhe çështjet e punësimit dhe të bujqësisë do na mbeten pa folur. Është i lidhur Nëse jeni dakord ta ezaurojmë vetëm ambientin këtë pjesë, sepse kemi edhe shumë pak minuta për pjesën e dytë, jemi dakord dhe vazhdojmë këtu. Tani kemi ardhur këtu jo vetëm për të dëgjuar aktet që ka Armando, por duhet të flasim edhe për Fyrakët. Ka dy çështje të tjera për të cilat kemi rënë dakord, të cilat do të flasim. Një është punësimi dhe tjetra është ajo që do të thuash ti. Bujqësia. Bujqësia dhe punësimi lidhen bashkë me njëra tjetrën. Doja që të përmendja edhe dy gjëra këtu, sepse në fakt për ne është shumë e rëndësishme mjedisi dhe sigurisht përveç këtyre që përmendëm, është shumë e rëndësishme edhe ndërtimi i impianteve të pastrimit të ujrave të zeza. Sepse çfarë ndodh sot? Të gjitha ujrat e zeza, qoftë qytetit, qoftë edhe të gjithë zonave të banuara, të gjitha asaj treve, nëpërmjet dy lumenjve kryesor dhe nëpërmjet disa kanaleve përfundojnë në detin Seman. Dhe nëse flasim nesër që ne duam zhvillojmë turizmin në atë bregdet, sepse thamë që kemi një vijë prej 25 kilometra, sigurisht është shumë e rëndësishme që përpara se ne të ftojmë investitorët atje për të investuar në atë turizëm, ne duhet mendojmë se si do ta pastrojmë atë bregdet. Dhe sot problemi kryesor i atij bregdeti është pikërisht derdhja në të nga nëpërmjet këtyre lumenjve dhe kanaleve. Si do ta bëjmë? Dhe padyshim që ndërtimi i impianteve për pastrimin e ujrave të zeza do të shmangte pikërisht këtë problem që në radhë parë është mjedisor, por në radhë dytë padyshim që ndikon edhe në raport me mjedisin. Ashtu sikurse sot e pranoj që Fieri ndoshta është i vetmi qytet nga qytetet e mëdha në Republikë që nuk ka një park të gjelbërt. Dhe sot duash që të shkosh me familjen diku për të kaluar disa orë, sigurisht që nuk e gjen. Dhe një nga objektivat madhor që ne kemi nesër është ndërtimi i një parku të gjelbërt. Kjo besoj që sipas projekteve që kemi bërë, është e zgjidhur tek ai ashtu quajtur Pylli i Levanit, sepse aty është vendosur që ndërtohet edhe spitali rajonal. Tani do të vazhdojmë me punësimin apo jo? Sigurisht, njerëzit do të dalin sigurisht që përveç se do duhet të ketë kompleks nesër, do ta jap me një fjalë pastër, do duhet kompleks shumë të punojmë. Është një kompleks shumë i mirë i cili do të përmbush më së miri këtë nevojë që ka qyteti sot dhe në përgjithësi bashkia e Fierit për mjedis më të pastër. Ashtu sikurse, jo zoti Subashi, ne sot kemi të identifikuara shumë projekte. Kemi të identifikuara edhe shumë projekte, ja besoj shikojnë këtu, shumë projekte edhe brenda qytetit ku parashikojmë mbjelljen e shumë pemëve brenda qytetit në rrugët kryesore të tij. Në për të krijuar mushkëri të brenda qytetit. Kështu e rad. Dhe vetëm kështu e quajmë të ezauruar gjithë këtë problem që ka të bëjmë me mjedisin. Atëherë, nëse ka një problem shumë të madh, i cili është zgjidhjet është tjetër. I prekupon të gjithë fjalat të shpikërisë. Ne besojmë se është mjedisi. Absolutisht ata kanë dëshirë, kanë qejf edhe për të mbjell palma, siç thotë Armando, po më e madhe se sa kaq është që do duhet të merren me bujqësi, të mbjellin pikërisht ato të cilat janë gjërat më të rëndësishme që përbëjnë po themi problemin më të madh të jetesës. Alban, nga 200.000 banor, 110.000 janë ata të cilët merren me bujqësi. Sot, bashkia e madhe Fier ka tre fusha të mëdha të cilat do të lidhen me njëra tjetrën me një rrjet rrugor. Myzeqeja, fusha e Cakranit dhe fusha tjetër e cila është po në hyrë të Fierit që shkon poshtë në Kallm. Me mbarimin e bypassit, shpresojmë që ajo të jetë sa më shpejt, do të bëhet një kompleks i tërë unitar dhe integruar bujqësie. Që do thotë, është kapaciteti më i madh bujqësor për të gjithë Republikën. Në fakt, e di çfarë ndodh sot në Fier. Të gjithë, ata të cilët kam takuar dhe kam bërë pothuajse të gjithë atë zonë, kanë vetëm një problem të vetëm, që është se si të vendosin veten e tyre në punë. Në punë në bujqësi. Janë njerëz punëtor, janë njerëz që i përkushtohen punës, fjalë pak, të cilët historikisht e kanë nxjerrë të ardhurat e tyre vetëm me punë. Çfarë kërkojnë? Nuk janë të shumta ato të cilat janë kërkesa mbi bujqësinë. Dy janë nivelet me të cilat do duhet të ndërhyjet.
E para e nëton kërkesat imediate dhe bazike. Bujësia sot kërkon sistemin, një sistem, kanalizimesh, vaditse dhe kulluese, në mënyrë që në ver, në pranver dhe në ver, të vadisin, ndërkohë që në dimër të mos përmbyten, do duhet të ketë një rjet kanales kulluese. Qartë. Minimalisht. Së dyti, është ajo çfarë është e rëndësishme për bujësinë sot, është që njerëzit, ata që merren fermerët, do duhet të kenë minimalisht aksesin e tyre për parcelat bujësore, ndonjë ndot ndimër. Për shkak të mungesës së këtij rrjeti kanalizimesh, aty mbytesh dhe nuk shkon dok te toka jote e shenjtë për të punuar dhe për nxjerr bukën e gojës. Së treti, ka një problem shumë të madh. E ke dëgjuar Grecallin çfarë thotë? Është një fshat në Fier. Një fshat i cili 25 vjet mbasi u nda toka në vitin 1991, një ditë bukur i trokitën nga dera. I trokitën te dera dhe i thanë, zotrinj, ju keni ca prona, tokë bujësore, së cilës do duhet shpërblemi se aty kalon edhe trajektoria etapit. Ata të çuditur thanë, jo, ne s'kemi toka, nuk dinin asgjë. Dhe ky është problemi më i madh që ndodh me tokat bujësore në të gjithë bashkinë e Fierit. Fakti që tokat e tyre nuk janë azhurnuar, nuk është plotësuar dokumentacioni i tyre në mënyrë që ato të depozitohen pra zyrës së regjistrimit të pasurive dhe njerëzit të pajisen me certifikatën e tokës. Çfarë do duhet bëhet? Besoj që këtu është zgjidhje detyrueshme si për mua, edhe për Armando dhe për këtë tjetër badje edhe për zotin Çaçi. Në këtë rast është që bashkia, që bashkia Fier ta trem zotin Çaçi. Mos e tregon këtë se mos e tregon këtë se sepse ky është problemi i madh. Bashkia Fier aty ke shpresat. Do të jetë është e detyruar dhe do të bëj pikërisht kë. Të ngrej një nukël, një shërbim, i cili me kosto zero, të marrë përsipër plotësimin e gjithë dokumentacionit, në mënyrë që ai të regjistrohet, e në mënyrë që fermerët e gjithë bashkisë madhe Fier të kenë mundësi ta fusin qarkullin civil, të marrin kredit, ta japin me qira, ta shesin, të bëjnë çfarë duan. Së dyti, do të jetë po pikërisht bashkia Fier, e cila do të marrë përsipër pikërisht faktin e ngritjes së një skuadrilje të tërë mjetesh të cilat do të marrin përsipër që në afate kohore, atëherë kur duhet, dy mujore, qoftë në sezonin e shirave, apo atëherë dhe kur duhet që të vaditen, të marri përsipër që të bëjë ajo pastrimin e kanaleve, rrjetin dytësor dhe terciar, sepse rrjeti parsor është i Ministrisë së Bujqësisë. Dhe kjo është ndërhyrja e nivelit, po themi, nivelit fillestar. Ka një ndërhyrje tjetër më të madhe e cila do duhet domosdoshmërisht të ndodhë. E di ç'ndodh me fermerët në Fier. Besoj jo në Fier vetëm, por së paku ka një eksperiencë të mirë aty në Lushnjën Divjak. Ku shkon Lushnjën Divjak kupton që ka një treg të mirë, dy madje pika të mira grumbullimi. Në Fier sot nuk ka një rrjet magazinimi qendror, qartë. Dhe në gjitha qendrat e komunave. Dhe ngritja jo vetëm kaq. Më duhet ta përbledhim zoti Alibek. Kjo ka kjo sjell një pasojë të madhe, një rrjedhoj të madhe për atë që quhet bujqësia e bashkisë Fier. Po këto pamje ku sistemi i rrjeteve, sistemi i rrjetit të magazinimit, edhe të prodhimit, do të jetë mjeti i parë, incentiv i cili do të imponoj. Ndryshe janë pikërisht ato që quhet gjërat krijimi i shoqërive të bashkëpunimit bujqësore. Diçka do thotë që njerëzit duke pasur treg të sigurt, sepse ky është problemi më i madh që ka bujësia sot gjithë Shqipërinë, nuk ka një treg të sigurt, do të fillojnë të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe do të bëjnë në këtë mënyrë koncentrimin dhe orientimin e kulturave që do të mbjellin, e duke pasur treg të sigurt jo vetëm brenda në Shqipëri, keni parasysh që Fieri është nyja e cila përballet me gjithë jugun e Shqipërisë, 500.000 banorë që banojnë gjithë jugun e Shqipërisë, vijnë nga Vlora, vijnë nga Tepelena, vijnë nga Berati, të cilët përplasen pikërisht në Fier. Dhe ky është treg i madh i cili duhet shfrytzuar. E jo vetëm kaq, po edhe tregu i gjithë Ballkanit apo dhe më lart Ballkanit. Okay. Pra këto janë ndërhyrjet e mëdhaja, të cilat do duhet bashkia t'i bëj në mënyrë Alban. Dhe jo vetëm kaq, po ka edhe një të tretë në Fier, në gjithë sipërfaqen bujqësore të Fierit, ka sipërfaqe të madh pandara ende, shpesh të refuzuara, ndonjëherë dhe toka të cilat nuk janë aq produktive. Tani me gjitha këto, me që pyetje që bën nëse ka ndonjë vendim ose jo. Do të përdoren prej bashkisë. Nëse ka ndonjë vendim ose jo për në mënyrë që të okay, për lumë konsultacionit për lidh pikërisht. Po lexojmë vona bursën dhe mesazhin nuk bëhet kjo punë. Sepse është shumë e rëndësishme. Do të thotë të gjithë investitorët e huaj të cilët në mënyrë serioze do duan të vinë të investojnë pikërisht, të investojnë pikërisht në Fier. Dhe e fundit ka një zgjidhje të madhe gjithë bujqësia, jo vetëm Fier, por gjithë Shqipërinë. Bashkimi Evropian është ndoshta donatori më i madh kryesor
që drejt për drejt i orientuar për të dhënë ndihmën në bujqësi. Që do të thotë, në ka një zgjidhje të madhe që do duhet një bashki e një bashkie bujqësore, pra një organik e një bashkie bujqësore, projekte do duhet të ngrejë pikërisht kapacitetet e mëdha për të thithur projekte të mëdhaja prej bashkimit evropian. Okay. Dhe kjo bëhet nga fjerak të zgjuar intelektualë profesionistë, të cilët nuk mungojnë asnjëherë. Ju do t'i thrisni bashkisë. Çfarë date ishte kjo vendimi? Tani. Çfarë date ishte kjo vendimi më herë? Me që kërkoj numrin dhe datën e vendimit për Gjanicën. Sa ditë para zgjedhjeve? Vendimi është i Këshillit Kombëtar të Territorit në dhjetor 2014 dhe mban datën Ky është për dhënien e parave. 3/12/2014 dhe ka numrin 8. Vendimi është për 15 milionë euro. Që parashikohet, pra është miratuar projekti i Gjanicës. Atje një koment tani sepse unë kam qenë Armando ska qenë, unë kam qenë antar i Këshillit të Rregullimit të Territorit si ministër fondi për drejtësie. Kjo Këshilli i Rregullimit të Territorit nuk jep para. Këshilli i Rregullimit të Territorit miraton ndonjë studim eventual. Ku i ke 15 milionë se tani donë bllof tani? Ku i ke para? Kjo është historia. Ku i ke parat? Faq vetë kështu. Parat i jep Këshilli i Ministrave nëpërmjet fondit të bletë thesarit. Jo, Subashi, se po thoshje ku ka projekt. More përsipër të më thuash që janë 15 milionë të pyeta. Ku janë 15 milionët? Ja ku më the që s'pas ka 15 milionë. Subashi, mbarove, mbarove. Tash po pyesje ku ka projekt. Jo, ku janë parat? Vetëm që paska. Jo, ku janë parat? Vetëm që paska. Ku janë parat? Është miratuar dhe nga KKT-ja. Atëre. Po ku janë parat? Sigurisht që miratimi i projektit i ka hapur rrugë edhe parave që bashi në mënyrë për projektin pra. Bashi, të lutem, e ke shfrytzuar e ke shfrytzuar mesazhet e tua për mjedisin. Do të kërkosh në mënyrë shumë koncentruar nëse dhe natyrisht që ju e keni program në lidhje me bujqësinë dhe me punësimin. Po shumë koncentruar që kemi program edhe një kopje do ja u lë dhe juve kur të mbarojmë, do jam edhe kolegu tim një kopje që mos të më dëgjoj mua kur flas atje nga kronika televizive, po ti shofi këtu direkt. Do ta mbaj si kujtim të mirë në bashkinë do ta vendosë. Ti shofi këtu direkt. Tani programi shumë me bujqësinë unë e thash edhe kur bëra hyrje në fillim që shtylla kryesore e zhvillimit ekonomik të bashkisë sonë të nesërme është bujqësia. Dhe padyshim që bujqësia sot ka probleme pafund. Janë probleme që ne i kemi gjetë trashëguara, jo vetëm nga 8 vite që kanë qenë këta, por edhe më përpara, sigurisht. Mos t'i përsërisim, jemi ndërgjegjshëm për këtë. Dhe tre gjërat që ne do bëjmë. Unë e thash, së pari do të japim fund gjithë këtyre historive, sepse u përmendën ja dy shembuj këtu, po jam i bindur që ka edhe shumë të tjera që kanë ardhur nga gjithë ky proces në këto vite. Azhornimi i tokës, certifikimi i tokës. Dhe certifikimi i tokës ne kemi menduar në mënyrë shumë konkrete. Do të ngrem në bashki një zyrë të posaçme me specialist për katës, të cilët do të shkojnë fshat më fshat, derë më derë, në autoritetin e bashkisë, do të marrin dokumentat që kanë fermerët, formulari 6, skica e tjera e tjera, do t'i bashkojnë gjitha bashkë, do të lidhin marrëveshje me ZRPP-n, me kadastrën, do të bëhet certifikimi i pronës për një muaj, dy muaj, tre muaj, sa mund kërkojë kjo kohë. Dhe po këta punonjës në fund do të vend të fermerët thonë urdho certifikat dhe pronsis, një. Toka është e jotja, takzosh. Mbaroj. Dhe kjo pun bëri 2 lek, 3 lek, 5 lek, ajë sa në tjetë një tarif minimale shtetrore për këtë qështi. Iku. E para. E dyta. Ure kemi kisha thën, me kosto zero. Kemi thënë... Për të bërë dalimin, jo për nëjgjë. Ose nuk varet nga ty, mëse e ka ligjë atë. Kostot e ZRPP-s nuk i përcakton ti, apo do marrësh dhe ZRPP-s? Jo, jo. Do marrësh dhe ZRPP-s? Përgatitjen e dokumentacionit, kostot zero. Po jo, jo, e di pse t'jap edhe një zgjidhje, Armando. Jo, jo, e di pse me kostot zero e duhet, sepse në qofë se bëndë me kostot zero, ata njerës do të mundësi të kryojnë vlerë të shtuar. Atë pjesë që i takon bashkis është me kostot zero, sepse t'ikat gjë do jetë. Do jetë me të punësuarit e bashkisë, prandaj ta thash. Zoti Subashi. Nëse atë kostu që e do ZRPP-ja, e do ZRPP-ja. E dyta bashkia. Kjo është si puna e legalizimit. E dyta bashkia. Po vim dhe te aty. Si puna e legalizimit. Kemë rak atë. Shumë rak aty. E dyta ju lutem sepse nuk kemi kohë. Kemi thënë pastrimi i gjithë kanaleve kulluse dhe vaditse. Sepse është një nga problemet kryesore sot. Pa diskutim që tan 8 vjet nuk bën asgjë, qeveria po përgatit një projekt ligj ku gjitha këto t'i kalojnë në administrim dhe mirëmbajtje bashkive. Dhe sot bashkitë e mëdhaja, duke marrë këtë kompetencë, do të kenë mundësi që me mjetet e veta, me fondet e veta, me njerëzit e vetë, edhe duke kërkuar ndofta atë që tha kolegu, edhe nëpërmjet donacioneve, edhe nëpërmjet projekteve të Bashkimit Evropian e kështu me radhë, do të ketë më shumë mundësi për ta bërë këtë punë. Do të jetë shumë më shumë e përgjegjshme dhe padyshim vetë shtrirja në territor lejon tashmë që shumë nga projektet bonifikuese nuk shtrihen në disa komuna, por shtrihen në gjithë territorin e bashkisë. E treta janë përqendruara në një dorë. Dhe e treta është ndërtimi i tregjeve. Nuk e di,
Kjo është një hartë ku ne jo vetëm e kemi kështu, nuk e kemi teorikisht siç e kanë këta, po ne e kemi konkretisht. Dhe ato njollat që shikoni, janë pikërisht njollat ku ne kemi menduar se ku do të ndërtohen tregjet. Kemi parashikuar tre magazina grumbullimi me shumicë të produkteve bujqësore, pse jo edhe të tipit frigoriferik. Synojmë që të treja këto ti ndërtoj bashkia me fondet e veta, pra jo t'ja lëmë privatve, sepse po t'ja lëmë privatve fillojnë histori, pastaj tarifash e tjera e tjera, dhe besoj qyteti i Fierit e di shumë mirë këtë, se çfarë ka ndodhur këto vite, ashtu si kurse edhe ato pikat e vogla, ku parashikojmë ndërtimin e tregjeve me pakicë. 5 janë parashikuar brënda në qytet, dhe të tjerat janë në qëndrat kryesore të komunave, ku për irtës vërtetës ka një tradit, sepse në ditë caktuar të javës aty zhvillohen tregjet dhe sigurisht ndërtimi i tyre me standardet që kërkon koha sot, padyshim që do ta hapte dhe do të jepte më shumë mundësi fermerit në këtë drejtim. Ashtu sikurse ne duhet pranojmë një gjë. Sot fermerët paguajnë një taksë, që quhet taksa e tokës. Nesër bashkia e madhe e Fierit do të ketë afërsisht 40.000 hektar tokë të tatueshme, që është tokë bujqësore. Dhe po të parashikojmë masën që është e përcaktuar me ligj dhe të drejtën që do të ketë Këshilli i Bashkisë për ta ulur deri në masën 30% këtë vlerë, afërsisht nisur dhe nga boniteti i tokës, afërsisht për çdo hektar tokë i takon rreth 35 deri në 40.000 lekë të vjetra në vit. Pra, po të bëjmë një llogari të thjesht matematikore, është një ardhur e cila, nëse do të administrohet si duhet, nëse do të mblidhet si duhet, do të thehet mirë komuniteti atje prapë. Po për tokën, pra taksa e tokës do të shkojë tek tokës 100%. Okay, pra, nëpërmjet pastrimit të kanaleve kumuse, nëpërmjet mahodhi, nëpërmjet kanaleve kumuse, nëpërmjet hapjes së rrugëve të parcelave ku fermerët të shkojnë dhe të punojnë tokën e vetë, të futet mekanika bujqësore, e kështu me radhë. Okay, ju falenderoj edhe për këtë pjesë të dytë emisionit. Pas publicitetit do të kthehemi menjëherë në pjesën e tretë. Thashë që në studio nuk është publiku i zakonshëm i Top Show-ut, janë publik që kanë ardhur, qytetarë që kanë ardhur nga qyteti i Fierit. Pyetjet e tyre do të përballen me kandidatët. Menjëherë pas pak.